O Rame! Në Durrës jam Rame. A ja çove dy paketat Lalierit apo jo? Apo po i ru për naj tjetër? E di veti. Më tha një nga tut këtu. O Lul, mos fillosh naj biznes me import cigaresh, se s'ke për t'ja dalë dot me paketa për këto tonët në burg. E më ram, më ram. Njëre tu u morë me shokët e mi. Ja ku i ke? Shokët e mi të Durrësit, të Krujës, Fushë-Krujës, të Shijakut. Po shokët e tu ku i ke më rame? Ku e ke Lalierin më ram? Ku e ke Terin më ram? Ku e ke më ram Gjush Akulloren? E më ram. Po Lir Beqen? Po Beno Metajn? E ram, ram. Ça do i çojmë Jurgis Çyrbjes o Rame? Se s'ja mush dot menjen vetëm me cigare atij. Ka dalë gjithanej duke thonë që votat i mora për Ramën, jo për vete. Kujdes Rame, se s'ta dal dot as me fabrikë duhani ma.